Jona Tok është një ftesë për të rilidhur me atë që na përket dhe që na mban gjallë. Edhe në këtë epizod, juftojmë të udhëtoni me ne në pjesë të ndryshme të vendit për të zbuluar pasionin në njerëzve që ndërtuan dhe po ndërtojnë të ardhmen e tokës sonë. Ndalesa jonë e parë është në Dashinoc të Deçanit, në këtë fshat takuam zotëri Premtim Mustafaj. Pas shumë vitesh jetesë dhe punë në Evropë, ai vendosi të kthehej në vendlinjin e tij për t'u përkushtuar buqësisë dhe blegtorisë. Me vizionin e tij për të ringjallur tokat e tij të trashëguara dhe për t'i dhënë jetë një ferme, Premtimi ka ndërtuar një histori suksesi. Sot, puna e tij jo vetëm që është shembull për dashurinë ndaj vendlinjes, por që përpjekjet e palodhura mund të krijojnë ndryshime reale. Fshatin Dashinoc të komunës së Deçanit, këtu tek familja Mustafaj, pra te Premtim Mustafaj, i cili ka 45 krer lop, dhe faleminderit shumë për mikpritjen. Faleminderit për juve, faleminderit që keni gjetë kohë, më ardhni na vizitu. Unë jam Premtim Mustafaj nga fshati Dashinoc. Na mirë me bujqësi. Këtu jemi në fermën tonë dhe besoj dita ka fillu mirë, edhe pse tash në këtë sezonën e dimrit, po thuaj se, edhe ndryshon diçka apo është e njëjta si gjithmonë? Jo, në njëjta, vëllai, si tani herët. Po, në fermë në tanë punë. Punë, si dimën, si verën, e kemi të njëjtat. Po. Tregom që sa vite mirë është me blektorie dhe me sa krerë, dhe më tanë, ljopë, ke fillu së pare? Na, ba, babë gjysh, këta gjysh, tuja, të nëhet jenë marë me ljopë, po pe viti dikun 2016 që ashtu, kemi fillu më marë ma shumë me që si ljopë që mështore. Po, cila ka qenë arsia, që qumështë i shkanë ma mirë? Qumështë, po, qumështë i shkanë ma mirë, jemi të punësu me thuja gati kajtë familjen të, edhe për që të arsia. Cilat kanë qenë ato sfidat e para, kur ke fillu prej vitit 2016? Pa, sfidat, në fillim të nahet jenë pak matë vështira, se dhe një qysh po hecë, tek po hecë, po me kohen tash, thuja si e kemi mësu edhe po në vjen shumë malet. Ka qenë numri njëjt kur keni fillu, apo me një numër matë vogel? Jo, ma numër shumë matë vogel, edhe kemi pas thuja pak dolio si prezime, tash thuja tana i kemi bo, që janë qëka rocë, rocë e Holstein, janë thuja pe Gjermonie, Danimarke, qështu. Janë në thanë matë përshtatshme në shta për vendin tonë dhe të pjesa e qumshtet. Për matë përshtatshme më s'kisha thonë, po për ka qumsht janë ljo ma qumshture. Në problem janë shumë atë mira. Po, po pse nuk janë përshtatshme për vendin tonë? Pak të thuja pak, janë pak ma të nishme. Ma shumë, po, kujdes. Po, ma kujdes dojnë shumë, ma shumë dojnë kujdes, janë ljo pak ma të nishme. Po, mirë, mirë, na ju kemi ranë ato që mundë e më marë me to dhe. Po, e dëmë thane e dini punën, që është fillon dita këto? Tregam, dita fillon, na... Në qëka ju shqane... Na, thuja, e kemi të njëti në rorë... Qëka ka të veçant kjo fermë, prej fermave të tjera, në shta? Kjo ma veçant, ka tash, thuja, se na derën i me qëtani, e kemi pas shtallën pusht atje, edhe e kemi pas sistem të lillë. E qëtë vetë, patëm apliku për grant, edhe kemi fitu që të grant, sigur është që tash. Edhe tash, pe Ministrisë Bujqësish, bilis tash më si pje rastin, pe falimendroj Zotin Ministrin Faton Peci, që në ka ep këtë përkroje, shumë të modhe, se në ka letu punen, shumë, për gjysht. Po, tash është sistemi lirë? Është sistemi lirë, është makullaj mikëshyrë dhe tana. Më harët s'ke pas në një mbështetje, këtë më thamë përkroje, ke pas gjithmon firmen me forca tua? Që kjo është herë aty që më ka aplikoj, ku më apliku dhe në vitin 2019 që aty, le që s'kemi përfitu dishka, po s'kemi mora së mesaj pëse nuk kemi përfitu kështu. 2023 kemi apliku për grant, edhe kemi mora qëtë grant. Ka arë ministrit ka vizitu, dhe më tani ke pasë gjitha ato aplikime që janë në regullë edhe... Jemi konë, po i kemi plëcu kushtet për qëtë shtalë, edhe po konë ministrin a ka bërë vizit, falimi drejtë pitinaj, edhe po të tregoj kemi pasë nevoj për një ministrë së që është Faton Peci. Pa. Se po të tregoj drejten bujqit është mirë, mjë një mu që është të që se një mjë konë metë katastrofë. Je i vetëm i fermer këtu në këtë fshat? Në këtë fshat jo, ka fermer, ka fermer, përfitu grant, kam i vetë mja mune që këmë të përfitu. Po që është banë mundin është ta kja? Shumë, shumë mirë, shumë mirë. Që është ndjesh në është ta kur vjanë këtë në fermë edhe punan? Vëllahi, unë e quna me vëllnet, ne kemi një ura gjarë shohëm,
veti treti, quhem vim këtu, ja nisim me Bismillah Sapa. Fillojm fill me mielje, me iratoj me mielje me krejt. Ja sigurojm ushqimin, ja bim gjithto dhe tek mbrëmjes mirë më me to. Ushqimin e bleni apo edhe e punoni tokat? Ja, tokat i punojm, na ushqimin ja siguroj vet, nuk blem. Sa është në shtaf vështirë me punu të njëjtën kohë dhe tokën edhe mu marrë dhe me ferë? Jo, hishtë të vështirë. Në shtaf se mendon të amën me rritë numrin e tyne? Po, mendoj me rritë edhe hishtë të vështirë se na një punë që e donë me vëllnet edhe ki që atas ishe nuk o vështirë. Hishtë të vështirë. Kujdes është vetëm ti me familjen apo ke edhe fuqi punëtore? Jo, kemi fuqi punëtore se është vlavë, këtu si është, edhe i kemi edhe dy tjerë, baba, tonë imi të angazhumë në shtallë. Në më dhanë krejtë familje? Krejtë familje imi të angazhumë, punëtore nuk kemi, jashtë një student që kemi si praktikant që vjen e bën kontrol, ka një heshtu se ju. Po, qa me ndonë është atë për këtë pjesë të fuqia punëtorëve? Nuk e dojnë bujtësim, lektorin më marë, apo në shtalet e qmimet? Se që shedi unë e paguat në mirë? Po, i valoj, nuk e dojnë edhe qaqë shumë, po të nga s'kem pas nevoj për fuqia punëtorë, si na jemi balë. Për që tu... Në shta, mjaftën edhe numri që e kene kaqë, në shta për njerës, më thasë s'ka nevoj ma shumë. Po, mjaftën, mjaftën, edhe me rritë numri në petë jemi balë, na. Njerë jemi balë, nuk kem nevoj ma shumë. Po, qësh keni arritë në shta qumshtin me shitë në treg, apo qësh funksionane, në më thanë, të pjesa e qumshtet? Të pjesa qumshtit kemi arritë, e kemi me iso dhe vishë, i pike e vicë, shumë mirë kalujnë me to, qmimin e ka shumë mirë, shumë mirë kalujnë. Jemi shumë knaqën, shumë knaqën jemi. Cili ka qenë është ta një vetë që nuk jeni ndoat knaqën me fitimet, në banë më ndaj moment kur... Gjatë pandemis që atërë kënë pak ma fështirë... Këpas në istikë më të madha. Po, gjatë pandemis e kemi pas më këma problem që u dhe është mi mje ljupët edhe me gjujtë të minë. Në përta s'ke pas ku me shqit? Jo, s'ke pas ku me shqit. S'ka pas kush me e blejtë? S'ka pas kush me Ka qenë është ta një shgënjim për ty, por nuk është që e keme të ndë njëherë dërzime? Ja, ja, si jemi dërzu, hesh. Hesh, jemi dërzu, se... Se më ndanë ndë njëherë kështë me u largu prej fitimet? Hesh, asë nuk e kom plan. Jo. Ja, jasë. Për një është shumë i mirë, kjo... Ashtu kështu dhe të kondut me punu, kështu punuem shpitan edhe i kemi... Shumë mirë, për marak. Po, edhe e mira e kësaj ke që firma është largë në shta prej shtëpisë, e shumë persona e kanë ofer shtëpisë edhe në shta i pengon ajo era, shto që te e ki dveçantë është. Valoj, në shta i pengon, po kështu s'kemi pas problem që mi na thonë dikush e për na pengon e s'për na pengon, jo. Atëre, muj me shku me papak edhe procesin e qumshtet ku e i keni ato makinerit. Pra këtu jena të pjesa ku e mbani qumshtën edhe... Kjo është dhoma që dhoma po. Lato frizi edhe pumpa që e bjen të omblin dhe janin lato frizi. Po, krej këtu i kemi grand apo i kemi... Krejt grand. Atëra, vërdojnë në të shumë dhe... Po, dhe më thanë këto... Kjo është mjeltoria, kjo është dhoma qëlla buhet mjelja e ljove, e këtu mjeljen të cupa për njëherë. Po, më thanë, dikush duhet me qëndru për me unajt gati edhe me ato dëmë thanë... Po, se pak jemi masi filestore që tash, në normal po duhet me pas pak kujtes ma shumë, se normal këtu si t'ja qështirë njën edhe vetë. Vishë tuja kanë fillu me hi. Me umësu edhe... Po, me umësu edhe me hi me anë, po. Edhe mande ju qumë shte veç se shkan kështo. Më thanë, kjo e ka bu ma të letë juve... Shumë, kjo është, po, puna shumë ma e letë, se direkt qumë shte shkan në lakë të frezë. Kani dërzohet në bitë pika e marë? Po, vjen pika e me gjithë do djetë këtë tomlin edhe. Për fund një mesaj për nështa për krejt të rinjt, edhe për ata fërmarë që nesër dojnë me urrit nështa me një fermë të nëvë, me një numër nështa matë vogël, po që talë me në shojnë nështa dhe më vend lindje edhe me punu token. Spori, falim dhe që keni gjithë ku, me në ardhë me në vizitu, edhe po, pëse jo, i kësha bu apel se cilit, a i që donë më marë me punë, me pas punë, shpet vetë, më hunë majqetë, pëse mësë më marë. Po për të rinjt që përlargohen për vendit? E këta që largohen për i vendit, shumica... A ke përdu të njëherë të i nështa kur ke qeni ri, kur vëtë se tha që... Jo që e... Jo që e kom menu, po jem konë, edhe s'ko mujtë me gjithë vetën jashtë, jam marë tu, edhe ja kemi njësë, gradualisht, tu ishtu, tu ishtu, tu ishtu, edhe tash jemi shtu, ku jemi.